Fis Siberisht në përgjithësi ka një lloj homogjeniteti disi më të lartë në Kosovë. Domthonë ka shumë pak njerëz që thonë që janë Fis Siberisht dhe nuk dalin Fis Siberisht. E kanë si më të ruetur këtë traditën, nëse duket më pak njerëz kanë hyrë Fis Siberisht. Nuk e di nëse kjo është gjë e mirë ose e keqe, se nëse s'kan hyrë njerëz te Fis jot, çka kanë mendu për ty? Nuk kanë pasur qejf. Jo, e them me shaka në kuptimin që nuk dua që të bëhen interpretime për mirë ose për keq, pse një Fis është homogjen ose heterogjen. Arsyet pse? Mund të lidhet me rajonet ku kanë jetu. Po kam përshtypjen që Berisha si Fis është i shpërndar kudo në Kosovë, është shumë i shpërndar. Berisha, Berisha dhe Krasniq ka, domunoj, këtë përshtypje kemi ne që janë përshtypje se në Gjermani dhe në Zvicër ata popullsitë të atjeshme mendojnë që veç 2000 emra i kanë shqiptarët e Kosovës, Berisha dhe Krasniq. S'ka tjerë mbi emra. Është vërtet kur kam qenë në shkollë në Amerikë, ishim dy shqiptar, në fakt ishim tre, unë, vllai im dhe një djalë tjetër, ai quhej Gjergj, mbi emrin e kishte Bakalbashi. Që ato amerikanët në shkollë mendonin që gjithë shqiptarët o kanë mbiemrin Bojaxhi o kanë emrin Gjergj. Plus që mbiemri juaj është i famshëm edhe për shkak Gonxhë Bojaxhiut. Që kanë por gjithsesi Fis Siberisht është Fis shumë e madh, është me origjinë dardane, e sigurt dhe ka një shpërndarje shumë të madhe demografike këto le të themi 600 vitet e fundit. Po të gjitha këto fise ki parasysh janë krijuar thjesht nga një mashkull i cili më vonë për arsye rrethanash që askush nuk e di, kanë pas disa djem, ato djem gjithashtu kanë qenë pas mundësi me kriju disa djem tjerë, dhe pas të janë shtu dhe kanë kriju atë stabilitetin që ka majt Fisin dhe ka zgjeru më tej. Fisi i Hotit, po ashtu një Fisi madhë? Fisi i Hotit, Hot ka shumë pak në Kosovë, pavarësi se kanë identitet Hot, e për shumë dhe në Drenic ka që mbajnë vetëm për Hot, nuk janë në fakt Fis Hot. Nuk janë Hot? Nuk janë Fis Hot që është Fisi kryesor Hoti sot, që është sot në Shqipëri dhe në Malzi, se Fisi Hoti... Për nga ko, qarë linje është? Fisi Hoti originën duhet a ketë nga, përderi nga qa kemi gjithur deri tani, se është linje vogël, ka shumë pak, gjasët më të mëdha janë që është gjithashtu nga Dardania, por ka shumë pak rezultate për ta kuptuar pak më gjërë bazën, dhe në Kosovë, në përgjithësi, pavarësisht se origjina e këtij fisi si linjë mashkullore nga Dardania, ato që kanë identitet si Fis Hot në Kosovë, në përgjithësi dalin linja të tjera mashkullore, janë linja autoktone, por jo të linjës Hotit, mirë fjalë. Okay. Mund të jetë sepse në zonën ku është si Hoti, që është kufiri Shqipëri-Malizi, mund këtë pas dhe linjat të tjera mashkullore, të cilat janë larguar nga zonë, dhe kanë marë emrin e zonës Hot, dhe kanë marë, kanë sjell e zëmë Kosovë. Që janë rikëthyre, si të është nga Alpet, andej, por ajo që është sot trungu kërësori Hotit, aty ku është Fisi, si e linjë ka ekstremisht shumë pak në Kosovë dhe më shumë është emër i huazuar se sa linjat Fisit originale. Kastrati, një lloj si Hoti, origjina e Kastratit që është në Malësi të Shkodrës, është një lloj si e Krasniqës, janë nga zonat e Matit. Kastrati ka dëshirë me lidh veten edhe me Kastrioti, po se besoj që kanë lidhje këto. Nuk ka, domethënë emri është rastësi, le të themi. Po. Por ata që mbajnë veten për Kastrat në Kosovë nuk kanë të bëjnë me Fisin Kastrat në Shqipëri. Thjesht e kanë marrë mbi emrin. Për shembull në Istog ka me mbjemër Kastrati, por nuk janë fare si linja Kastrati. Shën linë... Do më nështë emër Fisi nga malësit e Shqipëris, që është marë, u është uazua nga disa familje në Kosovë. është bërë mbjemër, është bërë pjesë e një identitetit tri fisnor, por ato që janë Fis Kastrati në malësit madhe, nuk kanë bëjnë me ato që janë Fis Kastrati në Kosovë. Po flasë që derim sot mund të qëllojnë në një familje vogë në Kosovë që është në fakt si linja Fisit, Kastrat, por shumisa atyre që kemi parë rezultatet nuk janë të tjilë. Një për Fisit po ashtu si Krasniqja e Berisha është edhe Gashi, edhe po ashtu Thaqi. Këto e në dy Fisit ndryshme. Thaqi është Fisi Pukës, linjë Dardane edhe Thaqi e V13. E V13 është linja me madhe në Kosovë, është rreth 20%, 38%. V13? E V13, e V13. E unë jam e V12? Jo, edhe ti ju jeni e V13, thjesht e V13 e ka shumë në ndekë, ne kemi vënë vetëm trungën aty, jo darjet në ndarjet. Edhe Berisha, edhe Thaqi, edhe Berisha Kuqe, edhe Mërtur, dëmën e Sopi, e V13 a përbën
38% e meshkujve shqiptar të Kosovës sot. Okay, 38%. Por janë degë të ndryshme. Nuk është të thënë që janë gjithë 1000 vjet larg. Mund të janë disa 3-4000 vjet larg. Faqi është prej Pukës. Faqi është fisi Pukës, fis katolik aty në Pukë. Është kufi me fisin Berish. Ka shumë faqe edhe në Kosovë, por jo të gjithë ata që se dush, e kanë një identitet faqe në Kosovë, në fakt janë të linjës trungut fisit. Për shembull, ka një zonë Kosovës që ka faqe Zogaj. Ato janë linja autoktone e Kosovës, e Dardanis, por nuk i kanë bënë me thaçin e Pukës. Kështu që edhe thaçi është një nga fiset e mëdhaja, me shpërthim të madh demografik, por që ka edhe shumë linja në Kosovë që kanë identitet si fis thaç, por në fakt nuk janë si linja e thaçit Pukës. Janë thjesht, kanë marrë identitetin e fisit. Gashi? Gashi, si që thash, Gash Guri është tjetër linjë. Gash Guri është një loj si Krasniqe, është vllazëri paralele me Krasniqe. Pastaj ka Gash Bardhe dhe Gash Shqipshan. Të dy janë fisën tropoj, janë kryesisht linjat e njëta, se kanë pak përzirje, po janë EV-13, janë linjat të Dardanis, dhe janë të shpëndarë dhe në Kosovë shumë, por në Kosovë shumë fise nuk e din që janë Gash, por nuk din nëse janë Gash Bardhe apo Gash Guri. Sepse thjesht nuk e kanë mbajtë të shtesën, Gash Bardhe për Gash Guri, thjesht kanë mbajtë mënd Gash. Pra, ka që e mbajtë. Edhe kjo linë Dardane. Pra. Edhe kjo linë Dardane, linja e Gash Bardhe, Thaçit, Berishe Kuqe, janë një trungë mashkullor dhe ndajnë diku 1300 vjetë largë me njëri tjetërin. Janë pak ma afer si EV-13, si Degzim, se sa, për shumë, EV-13 e Berishe, sa për një EV-13 tjetër. Nuk e kanë kriju fiset bashkë, fiset e kanë kriju më vete, po thjesht qëllon që kjo mini populat e vogël, në malësi ka qëllu i ka kriju disa fise në njërë pavarë dhe pa e ditë me njëri tjetërin. Fisi Bytyqit? Fisi Bytyqit është haplo grupi R1B, Dega Z2705, kjo është si Dega Z2705, R1B-ja është e atje, por ne nuk kemi vënë degëzime të të. Është një nga linjat më të mëdhaja të përhapur popullatën shqiptare, është linja Dardanis, mund t'ia dhe linje malësis rrafshë Dukagjinit, sepse ka një loj mënyrën e shpërndarës duket që ka një diversitet aty. Fisi Bytyç është një degzim i kësaj linjat madhe, nën këtë grupim, jo në fisin Bytyç, po thësht më gjërë se sa fisi Bytyç, nën këtë linjë janë 14% e meshkuj shqiptarë, jo 15, në falë, dhe ka edhe shumë figura historike si Gjergj Fishta. Gjergj Fishta ka qenë Bytyç? Po, jo Bytyç. Thash, fiset janë gjithmonë më të vogla se linja. Linja mashkullore genetike është më e madhe. Një degëzim një linje ka kriju fisin Bytyç, po fisi Bytyç është thjesht një fis. Dhe si e lidhe Gjergj Fishta? Gjergj Fishta, thash, fisi Bytyç është në degën Z2705, që është një nga hapjo grupet kërësore populatën shqiptare, R1B, Z2705. Nën Z2705, ku bëm pjesë dhe Bytyçi, por nuk është vetëm, ka shumë figura, edhe Anton Qeta është e një dagjë, edhe Gjergj Fishta, edhe Ramizalia, edhe Selam Musaj, sepse është një linjë mashkullore për hapur e gjendë të Arvanitasit, në Shqipëri Tjugu, të Arbreshët. E si këni të testu këto? Janë testu në gjithë trevat. Janë testu tafërt këtyre personaliteteve? Po. Pra dhe që dalin ajo linjë? Po. Ju përmendët Gjergj Fishtën, Anton Qeta? Po, Ramizalin, Anton Qeta, po. Êshtë i një ta... Po, janë një trungë mashkullor, mund t'jenë 1000 vjetë largë, mund t'jenë maksimumi 1400 vjetë largë. Po, të gjithë janë në një mashkull që ka jetu në 1000... Pra nuk mund themi që kanë qenë Bytyç, po mund themi që është e një ti grupë ku... Pra ndaj bërandarjen, Bytyçi, fiset janë strukturë sociale, të cilat kërësisht janë ndërtuar fillimisht në një linjë mashkullore. Po, te pjesa e gjakut pasaj ju... është një degë asaj linje, se ka dhe degë tira që s'kanë kryu fise. Për shumë në Kosovë, ka linjë mashkullore si të shalës, po s'janë pjesë e fisit, sepse kanë qenë Kosovë dhe nuk kanë shku njerë në malësi, s'kanë kryu fisë. Po. Janë një trungë mashkullore, mund të jenë 800 vjetë, 900 vjetë largë me shalën, dhe shalë është një degë që ka ardhë në malësi, ka kryu fisën dhe ka zbrit pra poshtë. Nuk po them që këta që kanë zbrit nga malësit në Kosovë, e kanë ditë që kanë ardhë nga Kosova. Nuk po them fenomenet dhe lëvizjet. Sepse, ata të fisit Berisha, nuk është që kanë majtë menë që para në shekullën e 7, apo 8, nga 12 slave, ata janë spostu dhe janë largun nga Dardania dhe kanë shku në malësit që është sot Shqipëria. Nuk është që njerëzit pa tjetër kanë majtë mëndë. Kuptohet, mund të ketë një lëk shumë memorjet mjegull të gjirave, që këto janë trojët tona, kemi qenë aty si shtrazhigojë mirë gojore, po jo se njerëzit kanë ditë diçka konkrete.
Kështu që zbritjet e fiseve në Kosovë, në aspektin historik, janë mund të quash drejtësi historike. Po nuk është që njerëzit e kanë ditë që po bëjnë drejtësi historike. Njerëzit kanë zbrit për arsye ekonomike, për 1 milion arsye. Arsye tjera.